Zëvendës kryeministrja dhe njëkohësisht ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku dhe kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Velia inspektuan ecurin e punimeve në një nga lotet më të rëndësishme të UNAZ-s së Madhe. Balluku theksoi se loti 5 i UNAZ-s së Madhe është një arterie e rëndësishme ku lidhen disa autostrada kryesore. Kjo pjesë e UNAZ-s, e cila do të lidhet me të gjitha pjesët e tjera të përfunduara tashmë, për të mbyllur UNAZ-n e Madhe Tiranës 28.8 kilometra, të cilat i ofrojnë shërbim infrastrukturor jo vetëm kryeqytetit, por edhe të gjitha autostradave të cilat janë të lidhura në të, si autostrada e cila shkon në Verilindje, pra ajo e rrugës Arbit, si autostradat që shkojnë drejt jugut, apo ajo që shkon në Juglindje, siç është rasti autostradës e Elbasanit, apo edhe autostrada e Durrësit, të gjitha lidhen në këtë arterie kaq të rëndësishme që është UNAZ-a e Madhe e Tiranës. Ky segment i UNAZ-s së Madhe ka rëndësi, pasi do të lidhet të gjithë zonat e Dajtit. Unë përsëris gjithmonë që me të vërtetë ne e gjetëm freskun zhvilluar, me të vërtetë gjetëm astirin, po si e gjetëm zhvilluar? Sepse e gjetëm pallatet të cilat ishin ndërtuar pa pasur asnjë nga infrastrukturat bazike, as kanalizimet madje, për të mos folur pikërisht, për të mos folur për hapësirat e përbashkëta, për rrugët lidhse, për kopshtet apo stolat e tjerë e tjerë. Si pas Ministres Balluku, projektet janë me parametra urbane, ku të gjitha nevojat e banorve janë të adresuara në këto investime.